restaurante. Gjithë besimtarve të Krishterë, gëzuar Krishtlindjen, qoftë një vit i mbar, më shumë paqe, më shumë gëzim, më shumë harmoni, më shumë solidaritet mes njëri tjetrit. Ky vit që gradualisht po ikën, fakt ishte një vit i vështirë në disa drejtime, përjetuam ngjarje shumë të dhimbshme për gjithë kombin shqiptar. Besoj që viti që vjen, 2020-a, do të jetë një vit më i mbar, më i mirë për gjithë ne. Ndaj me këtë rast do doja t'ju uroja të gjithëve gëzuar Krishtlindjen, gëzuar festat e fund vitit, gëzuar vitin e ri 2020, qoftë një vit i mbar për gjithë. Gëzuar dhe juve për gjithë kontributin, bashkëpunimin dhe sakrificat tuaja në pasqyrimin me vërtetësi të gjithë ngjarjeve që ka ndodhur dhe sigurisht edhe bashkëpunimin që kemi pasë bashkë me gjitha institucionet. Shumë faleminderit.